Shefi ekzekutiv i Telegram, Pavel Durov, është arrestuar nga policia franceze në një aeroport në veri të Parisit. Durov arrestuar pasi avionit i privat ishte ulur në aeroportin Le Bourget, raportua media franceze. Sipas zyrtarëve, miliarderi 39 vjeçar u arrestua me urdhër të autoriteteve franceze që po hetojnë aplikacionin popullor të mesazheve për shkelje të rënda kriminale, përfshirë këtu shpërndarjen e materialeve pedopornografike. Durov akuzohet për dështim në marrjen e masave për të parandaluar këto fenomene. Durov ka lindur në Rusi dhe jeton në Dubai. Ai ka shtetësi të dy fishta e Emirateve të Bashkuara Arabe dhe Francës. Telegram është veçanërisht i popullarizuar në Rusi, Ukrainë dhe shtetet e Bashkimit Sovjetik. Aplikacioni u ndalua në Rusi në vitin 2018 pas një refuzimi të Durov për të dorëzuar të dhënat e përdoruesit, por ndalimi u hoq në vitin 2021. Telegram i renditet si një nga platformat kryesore të mediave sociale.